respecte o lună. Faleminderit. Ju, zonja drejtuese e seancës, po dhe gjithë ky grup i kthej me gjithë ata që janë ulur atje. Duhet kuptoni që në 2021-shin, në zgjedhjet 2021-shit, me gjithë kinezërit që bëhet me sistemin, zhgaravitjen e marrëveshjes pesëqeshorit, blerjen, abuzimin, intimidimin e votuesve, nuk ju ndajnë nga ky grup i kthej më shumë se sa 30.000 vota. Pra me gjithë çka keni bër, keni marr 30.000 vota më shumë se sa ky grup i kthej. Qeti, qeti. Ndaj, duhet merrni parasysh që më shumë se sa 600.000 shqiptarë që përfaqësojnë ky grup i kthej, kanë bërë kërkesë për interpelancë me kryeministrin, për mocion me debat, për të sjellë studentët tu brenda që të dëgjojnë për ligjin që po bëni për të marrë peng diplomat e tyre. E tyre, më fal. Dhe unë nuk e di se çfarë do të ndodhë më tepër, se sa ajo që ka ndodhur me inceratorët, që ju të merrni përgjegjësinë për t'i dhënë llogari më shumë se sa 600.000 shqiptarëve. Zonjë, zoti Gogu tha ta kthejmë seancën në normalitet. Doni ta ktheni seancën në normalitet, është në nderin tuaj ta ktheni, pranoni ndryshimet në rendin e ditës, thrisni këtë zotrin këtu të vijë në seancë, të jap llogari ndaj shqiptarëve, se ndryshe ky s'mund quhet parlament, nuk mund të ketë seancë normale pa dhënë llogari. Nuk mund t'i quhet parlament ky që në mënyrë arbitrare kërkon të votojë një ligj për t'i marrë peng studentëve diplomat e tyre, si në kohën kur partia të tregonte se ku do studioje, se ku do punoje, se me kë do martoheshe, kur do ndashe, dhe sa fëmijë do bëje. Si kundër tregonte sa bukë do aje. Ka iku e kohë. Ndaj ju lutem, kthejini nderin këtij parlamenti, urgjentisht pranoni ndryshimin e rendit ditës, thrisni këtë zotrin këtu, dhe pranoni studentët vinë në sallë të thonë fjalën e tyre, sepse është e ardhmja e tyre dhe ardhmja e këtij vendi. Faleminderit zotin Albati, zoti Bardhi e ka fjalën.